Si një kujtim për të këthyrë sërish në Shqipëri, kryetari bashkisë e tiranës, Erion Veliaj, i dorzoj këngëtares Emilis Sande qërësin e qytetit. Duke shpreur mirë njohjen dhe këngëtares, krye bashkja ku thasa për mes artit, Sande ka frimëzuar mira të rinjë në mbar botën. All of our parents had samples of the keys in the house. Ju e dini se dikur për indritan banin kopje qelsasht në shtëpi sepse prona private nuk lejohi dhe vetëmja gjë që njerëzit quanin pron ishte shtëpi e tyre. Prandaj duke bërë një kopje qelsasht dhe duke o adhon ato mishve, ishte njësoj si kur për indrit thoshin, po japim gjithë shka kemi. Ndaj për ne, dhënje qelsave të shtëpis është një moment shumë i rëndësishëm. Në emër të qytetit të tiranës, unë ju japë qelsin e qytetit si një kujtes për të rikëthyër sërish dhe gjithmon do të gjeni një derë të hapur. Emelisa Sandej që ndroj vetën pakor në Tiran për vlerësoj mjë këpritin e shqiptarve. Êshtë një ndiri madhë të jem këtu si një performuese në një event të tjilë, vetëm në ka shpako, pash që ishte shumë bukur dhe undjeva e mirë ardhur nga mikë Këngëtarja Emelisa ngëtarja në kuadrë të natës së bardhë interpretoj për dashamirësit e muzikës disa prej hiteve të saj më të mirat e cilat renditë në kryet të klasifikimeve botërore.